Unë jam Roberti. Unë jam Dona. Të dyve në bashkoj dashuria për familjen, natyren, aventurën dhe njerëzit. Prej 7 vitesh kam udhërhequr ëndrrën e qindra vizitorëve për aventurë, për të njohur më mirë veten dhe natyrën. Këtë pasion unë e kam mbështetur dhe natyra e ka bërë jetën tonë më të bukur. Kampingu ynë është njëkohësisht një stacion për rafting, për të eksploruar luginën e Vjosës dhe monumentet në dy anët e saj. Ne gatuajmë këtu së bashku me vizitorët, përgatisim piknik, kalojmë mbrëmje me muzikë në dritën e hënës. Dhe jemi të lumtur që jeta jonë merë kuptim prej punës dhe njerëzve. Ne e besonim ne të lumturit të aventurës në Përmet. Në Alb Tourist Përmet do të japim krah dëshirës suaj për të larguar rutinës. Ju mirë presim!